Marveshja qeverisëse mes lëvizjes vetëvendosje dhe lidhjes demokratike të Kosovës pritet të arrihet para datës 26 dhjetor, kur edhe është caktuar seanca konstituive. Se do të ketë një marveshje para datës së caktuar për seancën konstituive të legjislaturës së 7, shprehet optimist antari kryesisë së LDK-s Abdulla Hoti. Ai thotë se duhet të arrihet një marveshje balancuar mes dy subjekteve politike. Ata që ne insistojmë dhe me plot të drejtë është që të arrihet një marveshje që është balancuar mes dy subjekteve. Kemi një afe më shumë kohë deri atëherë mund të përmbyllet, tha ai. Hoti nuk konfirmoi se do të ketë takim këtyre ditëve, por shton se relacioni që kanë krijuar dy kryetarët do të respektojë vullnetin e qytetarëve. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, pas kërkesës së shumicës së partive politike, ka ndryshuar datën e thirrjes së mbledhjes së parë të legjislaturës së 7 të Kuvendit të Republikës së Kosovës, duke respektuar kërkesën e shumicës së partive politike që kanë siguruar ulse në kuvendin e Kosovës, me sqarimin se data 24 dhjetor lidhet me pushimin për festën e Kërshëndellave, presidenti Thaçi ka vendosur që mbledhjen e parë të legjislaturës së 7 të kuvendit të Republikës së Kosovës të athoras me datën 26 dhjetor në orën 15:00. Thuhet në një komunikat për media nga zyra e presidentit. Ditë më parë, presidenti kishte caktuar seancën konstituive më 24 dhjetor.